Pse vuj une, si luftëtar i lirisë, se ju, Edi Rama, Po ju, me po disa, nal më jo, mos u Edi Rama, identifiko me na, Edi nal, Ramën. nal, nal, m'vjen keq, Edi Rama, ai qenë bir qeni, ngoti tashti. Shumë faleminderit. Kjo fjala jeme. Ky vlerësimi Prit më sa? herë, ai është kryeministër shqiptar. Fatkeqësisht. Ai qenë bir qeni, ngot tashti. Me shumë qenë bir qenë atjerë, e shitën, e tradhtun Hashim Thaçin, e tradhtun qeverinë tonë, duke thonë se Serbia neve na i ka falë trojet, t'ja falim Trepçën, t'ja falim këto, me nimën e Edi Ramës, Me që në që e ka merret shu ku? dikush Hashim Thaçin, Një minutë. na e për qëto, shtë ngugu, nëse e ka shu dikush Hashim Thaçin, në Hagë, është ndihma e Edi Ramës me do qenë bir Kam një qena. pyetje. Jonë shumë të vërteta Kam një zënë. pyetje. Ej. Mund të më shpjegosh pse Hashim Thaçi pranoi Open Balkan? Po Open Balkan se mashtroj e bir qeni. Ja bon, që Po kjo në është qoftë se problemi? je aq i paaftë, sa të të mashtron një Edi Rama, ik, do Edi zë Rama karike. shkoi me Vučićin, Jo, u bë do zë vlla, karike. është vlla me ta. Zotri, flas me ty që je gazetar. Që kjo Open është, Ballkani ishte tradhti. E, Ishte pse? tradhti për këtë dhe për A këtu. peshe dhe se atje. këta t'i kthej 1000 euro, për 1000 ta hekin. Të lutem, jo, atë mbaje për vete. atë. Jo, ata- Atë mbaje për vete. Open Pa pja Ballkani. këni mi euro se vish. Open, jo, atë ta mbaj për vete, sa se Islami as shitet as blihet. ta Jo dish. ti, po ata. Ja, Por- ja, ja, ja të thoj ju. Do Se të the ju. A, ja, ku më thonë, E ki, po, në shumë s'në komia. Apo bësh Në ti shumë ko, apo mus, një mijë euro bësh Po, ti në, ko. a? Një mijë euro ti ko bësh. Po, besë. Po ja thash 100 herë, po nuk Jo, më po edhe unë kur këm dëgju ti Pra. fol kesh për trimat e luftës, S'kam u fol mërzita për shumë, trimat po e luftës. valla e ke thonë. Kur e ke Merre dëgju mbrapsht. të fol kesh, a ke pos mja qu 2000 euro? Po shë zotë Të po. lutem dhe një herë, merre mbrapsht ti vëm ti vëm Për ata edhe erdha. Ti vëm kok bisedës. Ane. Asnjëherë s'kam folur keq për trimat e kuqërkon. A pi kërkon folje 45 vjet si ke thonë burg për ata e meritojnë. Po doli po nuk po doli Pak pa jonë. po doli pafajshëm, patjetër do vetë. Jo, pafajshëm e tashti. Ata janë me fajin, tash s'kënzoj, pse ka ndodhur ky faj? Se jam pjesë e luftës. E 900.000 shqiptar, si në luftë, si mas lufte i lajmëru, si UÇK-ja, tu mundu mi marrë letrat, në prendim, në për këtë botë, tu i tregu, s'kan pas dëshmi tjera, jemi ik prej represionit, jemi ik prej zullumit, fakt është, disa njerëz kanë bo hakmarrje vlla me vlla, i ka pas bësh, i ka pas gjak bësh, i ka dhënu dikush dikonin ma herët, edhe kanë bo hakmarrje. Tashti, këto hakmarrje që janë bo, këta janë shku dhe kanë tregu në për Evropë, se UÇK-ja më ka vra, për me marrë një azyl. Ata i ka thonë, good man, ka fol, e kanë shënu, ata i marrin të shënimet, ata janë meshëm Evropa. Ata nuk të vrajnë fill. Edhe ka thonë, good man, Ata i kanë marrë. LGBT të Evropës. Bravo, apo jo? bravo, që sa bukur. Thuaj tamam. Edhe i kanë marrë shënimet, i kanë rujt. Tashti, jenë shku, t'i thonë, për na vrajnë, për na vrajnë, edhe Dick Marty ka ngrit akt akuz për mi një epshet e Serbisë me Kalladër Ponte, për mi një epshet e Serbisë, edhe të armiqve tanë, ka thonë une muj me ngrit një akt akuz për organe se ja keni dhonë pak e Po, një ju Shqipëri, dorën atë të- si atë shtëpia shtëpinë e vjerë ja verë. keni kallzu. Po. Kada kada, ju ja Jo, keni jo, kallzu, jo, se jo. keni morë të miliona, Jo, jo. A ke ai që shiti filmat e tonë, masakrau? Kush E shiti? jaj? Kush Lulzim jaj? Basha. Ah! Ah, Lulzim E kishit ju për ty. Jo, Jo, e kishit prit, për prit, prit, ty. prit. Masakrat i ka E kishit shit për ty, filmin e masakrat në Kosovë. Prit, prit, Ishte prit, për kthy si juaj. Janë më zënë të zënë, mjete, bravo, po është i Numri 2 Shqipërisë. Sali Berishës, Këta ishte ai ranë- që bëri Sali Berishës këta ranë- sekretar Partisë Këta ranë Demokratike. edhe i thanë. Është juaj. Evropë, një mëna nëse na jena në krizë na shqiptarët, po a, pe kuj, pe UÇK-s, pe këtyne, pe këtyne. Edhe, ja ka zonë shpinë e verdhë, këty në shit organet. Unë nuk më hongë kështu, nëse më leni mu më shku në Hagë, unë i tregoj Hagës. I vetmi është shqiptari në botë, si s'din mi t'i ndreq organet, mi t'i prish din. Që mi prishë ti mu organet, në për qëta erdha. Tani. Se- Jo, nuk ti prish. Ole, s'ka moni, ja. Por dëgjom çik mua. Dëgjom çik Ko, mua. ko, ko. Dëgjom çik mua. Ha, Se dhe i Edhe çik- shaka do bëjmë, po E, dëgjom i çik se unë e kuptoj çik, e kuptoj një vajzë. Jo, Një çik. Jo, një çik është çik. Ah, thash mos e ki lavin për Vajza një është vajzë, nuk Sa, është. një çik do më thonë pak. Unë e adi në mënyrë Pra, një çik. në rregull. Thash ku po ma përmend që Pra, një çik. Atëre pak. Okej. Që ta kuptosh, po them, Okej, më dëgjoj okej, pak. okej. Zotri, Për shtëpinë e verdhë, Se s'e kuptoj për mirë ndërrimin, shqipen. për ndryshimin e organeve, Ha? për ndërrimin e organeve, ajo S'din më shqiptoj më në rrugë gone? Shqiptoj e magore. Po dale, o burrë. Hajde, okej. Dale më ta Hajde, therë, ta okej, therë unë okej. pastaj ripeti. Hajde, dhe uje, se mytë e krejt. Zotëri, He një qik, he një asin. Zotëri, u- unë jam lap, unë do flas gjuhën time, unë A s'e them lapi, ty. ha, e Po, unë jam, patjetër. unë jam Musa. Ja këtë je meda, Po. kjo lapin e tajiri. Unë jam 24 karat lab. Dëgjom çik.